بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بندي متقوم بتم الله سبحانه وتعالى صلوات والسلام تشوش بدرور انتو محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلو ستين بشوق بتتي ذات تسلة ديكين دير ديتين جوكيميت تندرور بلازني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Temën sonte që të flasim kështu shkurtimisht, cilat janë metodat me të cilën mundet muslimani të ruhet prej ngacmitjeve shejtanit ose të gjinve. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an qartë në ka të regu se kon e kemi armik. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë në Kur'an, inna shejtana lekum aduun, fattakhidhuhu aduwa. Shejtanin e keni armik dhe merrni sikur armik. Prej se u kriju Ademi alayhis salam, shejtani është bërë armik më i madh i tij. Dhe Allahu subhanahu wa taala për shkak gabimit të tij, të cilin e bani, u largu shejtani prej rahmetit. Mirë po për t'ju hakmar, Ademi alayhis salam u munua që Ademin ta nxjerrë prej xhenetit. Allahu subhanahu wa taala kishte caktuar kështu që ndodhi Ademi alayhis salam dalë prej xhenetit. Mirë po, armiqësia vazhdoj, do të vazhdoje deri ditën e kiametit. Dhe shejtani asnjëherë nuk do të dorëzohet dhe nuk ka me lënë njeriu rahat deri sa nuk e arrin qëllimin e vet. Nuk largohet dhe nuk dorëzohet deri sa nuk e arrin qëllimin e vet. Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Hijr shumë qartë na ka treguar. Ku ka thonën, kale Rabbi, bima agojteni, la uzejjina në lehum fil ardi, wa la agujan në hum agjmain, illa i vade kemin humul mukhlasin. O Zotet, pse me qove në humbjen? Unët e do t'ja uzbukuroj në tokë, dhe të gjithë do t'i qoj në humbjen. Për vetë se, robit e tu sinqertë. Puna e parë, nëse dëmi të jemi sigurt prej shejtanit dhe prej ngacmitjeve të iblisit dhe prej gjinve, duhet ta kemi parasysh të jemi sinqert. Se këtë shejtani vetë e ka vërtetuar se këtu është i paaft në këtë situatë, përveç se ai i cili është i sinqert. Nuk mundet mi bë ati i cili është i sinqert. As send, as shejtani, as iblisi, as gjini. Askush nuk mundet mi ba, se këtë vetë shejtani e ka pohu, e ka vërtetu, se këtinve nuk muj mi afru, nuk muj mi u ba asend. Për atë, unë e di prej rasteve, qka i kam pasin, shumica prej tinve kanë ardhë dhe kanë kërku rukje, mirë po, shumica prej tinve kanë qenë jo sinqertë. Për atë edhe, nështë e dikush prej tinve nuk ka pas suksesë. Nuk i ka aldhë shërimi. Pse? Pse nuk u ka një sinqert. Se atere kur tishtë një sinqert, me siguri do të largohë e shejtoni prej ti. Prej njerëzve që ka kanë qenë tullzum, me namaz, me ibadet, nuk ka pas nevoj as 10 minuta. Një raste, njerëzve që kanë qenë me namaz, në kanë të regull me namaz, besoni, vetëm 5 minuta më kanë dashur për këtë person. Vetëm 5 minuta, më shumë jo, edhe u kry puna me këtë person. Pse? Pse ibadeti ka ndiku sinceriteti. Nëse je larg sinceritetit, ndije se ngacmimi i shejtanit do të jetë më i madh. Cëutjet e shejtanit do të jenë më të mëdha. Vezvese do të shtohen. Pse? Pse atëherë kur largohesh prej sinceritetit, kur e ndryshon jetën, edhe pse ti e përmend Allahun, mirë po, nuk ka dobi shumë. Për atë, puna e parë dhe kryesor për të cilin edhe vet iblisi e ka vërtetu se nuk mundet asjan mi bo ati qka është i sinqert. Pastroje zemrën prej dunjas, pastroje zemrën prej harameve, dije se asjan nuk mundet me të bo shejtani, asjan nuk mundet me bo gjini, nuk mundet me ndikuan, veç momentin kër je i sinqert. Kjo është puna e parë. Puna e dytë,
kapja për librin e Allahut subhanahu wa taala dhe personetin e tij. Libra Allahu subhanahu wa taala te uzon në rrugën e drejtë. Dihet Kur'ani. Është libër e cilja uzon në rrugën e drejtë. Praktikimi e sunetit alo ma shumë e largon iblisin dhe shejtanin. Alo ma shumë. Ne edhimi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka treguan praktikisht e ka bo një vijë e ka bo. Ka thonë kjo është rruga e drejtë. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kjo është rruga e drejtë. Ndjek në këtë rrugë. Dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në anën e majtë dhe në anën e djathtë ka bo vija. Ka thonë në këto vende ka njerëzit që ka thirin në këto rruga, në këtë rrugë, thirin në këto rrugica. Dhe kjo është përfundimi i tinve. Se rruga e vërtet dihet, edhe ai i cili e pason Kur'anin dhe sunetin e largon shejtanin, e largon ndikimin e shejtanit. Pse? Sepse sikur hadith që transmetohet, cilin e transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu, ku thet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kur pasardhës i Ademit e bën kur e lexon sejdën dhe e bën sejdën, atëherë shejtani largohet prej tij. Dhe ja nis me çajtët. Mo është urdhnuar mua me bë sejdë e refuzova. Ju është urnu pasardhësit të Ademit dhe e bani seshden, do të afitoje gjenetin dhe une do të afitoje gjehnemin. Pse u largova dhe e refuzova seshden. Edhe njeri ju i cili është ma te për me i badet, dije se sa ma te për e largon vetëm shejtanin. Më thonë puna e dytë, kapja për librin e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, ai cili e praktikon sunetin dije se nuk ka send më të rënd për shejtanin. Praktikimi i sunetit nuk ka send më të rënd në praktikimin e sunetit. Ai cili e praktikon sunetin ashtu siç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porosit, dije se e largon më një herë shejtanin. E largon xhinin më një herë. Nuk mundet mi bë as send. Mirë po, nëse nuk e praktikon, dije se do zgjat e puna. Zgat puna shumë e këti personit. Puna e tret, për të cilin duhet me pas kujdes, ajo është me lip mbrojtje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Mbrojtje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahut subhanahu wa ta'ala në Kur'an qartë në ka të reguon. Nese e shese kinga cmitje prej shejtanit, ima janë zogan në kemina shejtani në zgun, nëste idh billah. Nese e shese se shejtani përpichet me qëtin punë të këqia, feste idh billah, kërkam mbrojtje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Kërkam mbrojtje se Allahu subhanahu wa ta'ala në dëgjon dhe sheh. E për atë, nëse njëri ju e kupton se shejtani është të e gacmu, në të thoje audhu billahi mina shejtani rrajim, me sinceritet, në dije me siguri do të largohen. Mirë po, nëse personi nuk e ka drejtu besimin e vetë dhe zemrën e ti e ka mush me shubohat, me dyshime, në ta dije se shumë pak do të ketë ndikim. Pse? Sepse zemra e cilja është e mushu me këto gjana që ka jënë të kota, dije se shumë pak ndikon. Besimtari i vërtet, kur thuje audhu billahi mine shejtani rrajim, njëherë, shejtani largohet prej ti. Largohet, nuk mundet asen mi ba. Mirë po, a i cili është i dopt në këtë rast, unë i porosis ati. Thuj 100 herë, audhu billahi mine shejtani rrajim, ndoshta prej 100 herëve, Allahu subhanahu wa ta'ala e largon shejtanin prej teje. Edhe këtë e tham pi praktikës, se shumë e në rasteve, ku ju kam thonën, ja u kam porosit krejve, se kam thonë kimi nga smime, kimi probleme, qregullime. Kam thonë, thuj mas sabahit, mas që e bën dhikrin, audhu billahi mine shejtani rrajim 100 herë, edhe thuj në mbrambje 100 herë, pasha Allahin, thët, në vjen personi, thët, wallahi, kure kam thonë, thët, dishka është largu prej meje. Personi qëtër më ka thonë, wallahi, thët, kure kam thonë që këtë, thët, 100 herë, thët, më liroj, thët, dhimbje, më shlunë.
Kjo është argument. Nëse me njëherë nuk bën dobi, përsërit e më shumë, dije se Allahu subhanahu wa ta'ala është ai cili ndëgjon dhe përgjigjet. Nëse imani e ki dopt, dije përsërit e më shumë, më shumë herë. Do shtë Allahu subhanahu wa ta'ala e shnon rahmetin në atë personin i cili është i prekur për këtin vexhanën. Kur e qilë Kur'anin, kërkom mbrojtje për Allahu subhanahu wa ta'ala, bo idha kurje, nëse e donë me lexu Kur'an, atëherë kërkom mbrojtje për Allahu subhanahu wa ta'ala, dije se shejtani mundohet me të pengu në çdo aspekt, në çdo moment. Qëllimi i tij është me të largu, edhe në momentin kur e qelë Kur'anin, lyp mbrojtje për Allahu subhanahu wa ta'ala. Po idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi min ash-shaytanir rajim. Do nëse lexon Kur'an, lyp mbrojtje për Allahu subhanahu wa ta'ala prej shejtanit mallkuar. Ai në kët moment mundohet me të penguon në çdo gjë. Nuk largohet prej teje. Se armiqësia është prej fillim dhe do të jetë deri në fund. Qëllimi i tij është me largu njeriu prej rrugës së vërtetë. Edhe këtë e ka pohuar Kur'an. Do t'i ndalet njeriu në rrugën e drejtë. La aq'udannaka ala siratika al-mustaqim, do t'i ulëm në rrugën e vërtetë. Dhe do t'i vijë prej anës djathtë, prej anës mashtë, gjithkund. Do të mundohet të largohe. Mirë po, kur njeri e vërteton se ka nga cmitje prej shejtanit, atëherë dhe të lype prej Allahu subhanahu wa ta'ala strehim dhe mbrojtje, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala me sigurit të mbrojmë. Kur himi në shtëpi, do të kemi parasysh, si kur që ka arë në hadith, ai cili hinë në shtëpin e vetë, dhe thetë, Bismillah, nuk mundet shejtani me hime ta. Met jasht, dhe kur t'ullet me hangër ushqim, e përmend Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe thet Bismillah, atëherë shejtani thet, nuk ka konak, pas ka ushqim. Mirë po, nëse hinë në shtëpin e vetë, dhe nuk e përmend Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë hinë, dhe të ka konak. Ullet nuk e përmend në ushqim, nuk e përmend Allahu subhanahu wa ta'ala, thët kemi konak, po kemi edhe ushqim. Do të kemi kujdes se ai cili nuk e përmend Allahu subhanahu wa ta'ala, shumë letë hinë shejtani. Ndalje, njëta situat, ndalje, kur dale prej shtëpijës vetë, Bismillah, të vakajtu ala Allah, vëla hawla, vëla kuvët, illa billah. Dhe atërë shetani thët, i thët shetani tjetër, si me bo me këtë njeri i cili është ullzu, është mbrojt, dhe i mjafton, si mundë t'i bojt diçka, kur i kemi parasysh këto gjana, se shetani merë pjesë në çdo aspekt të njeri unë, në çdo moment, nuk e lën bile dhe në haje, sikur që ka në hadith, inna shejtane yastahilu ta'am an la yudhkara ismullahi alayh. Shejtani merr pjesë në ushqim ku nuk përmendet emri Allahu subhanahu wa ta'ala. Merr pjesë. Mirë po këto gjona pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na i ka mësuar pse? Si të mbrohemi prej shejtanit, si të mbrohemi nëse i bëjmë gjithë këto. Dimi se me të vërtetë jemi të mbrojtur. Pastaj shumica prej neve nashta nuk e din momentin kur bën marrëdhënie intime, ta lexojë duan, thojë bismillah, sikun hadith që ka ardhen, nëse caktohet fëmiu, nuk mundet shejtani asën mi bë. Nuk mundet mi bas një dëm. Ama shumica njerëzve nuk e din, nuk e praktikojnë, e atëherë vjen problemi më i madh. Ku shejtani e thirr ushtrinë e vet, edhe bashkangjitet. Edhe shifë çka ndodh, ndodhin problemet. Pra janë këto gjëra. Shtëpinë pastroje. Pastroje shtëpinë prej fotografive na për murrë. Prej figurave. Pastroje prej figurave. Mos lejon shtëpinë tënde me hiçani.
Këto janë shumë gjana me rëndësi, se me leku nuk hin aty. Për atë hadithin e cili e transmeton Aisha radiallahu anha, ku Gjebrili a.s. i kështë e premtu pejgamberit sallallahu a.s. me ardhë me një kohë caktum, dhe pejgamberit sallallahu a.s. me priti njetin kohë, tha nuk është e mundshme, i dërguar i Allahut është i sakt në premtimin e ti, nuk mund të theje premtimin. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa një qenë nër krevet, tha ja Aisha, çka është kjo? Dhe pastaj urdhnoi dhe qeni u largu prej shtëpijës. Dhe pejgamberi erdhë Gjibrili, tha pse tha nuk erdhe në kohën e caktum? Tha ne nuk hym në shtëpinë ku ka qenë. Nuk hym në shtëpi ku ka qenë. Në hadith tjetër, me laqit nuk hin në vendin ku ka fotografia edhe qen. Dije se nëse njëri ju e lejon dhe e manë qenin në shtëpin e vetë, dije se me laqit nuk hin aty. Nuk dhe përton rahmeti. E ki hup rahmetin e Allahut subhanahu teala. E ki hup me laqit, nuk prezentojnë. Kur me laqit nuk prezentojnë, kush prezenton? Dije se shetani prezenton. Dhe pastaj, kur ti rritën gatmimet edhe problemet, atëherë ankohet dhe të kom problem, kom sihr, kom preke prej gjinve, kom probleme, më dhem koka, dhimbje kom në lukt, dhe shumë tjera problemet të cilat i paraqiten, kur shejtani e thirë ushtrinë e vetë dhe vinë dhe e mushin atë shtepi. Kjo është, këtu e më gjana shka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka porosit. Kjo është për të mirën tënd, është për të mirën e muslimanit, se Allahu subhanahu wa taala kështu na e ka mësuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësuar se si të mbrohemi, dhe ta dim se armiqësia e shejtanit është e pakufishme. Bile shejtani nuk e lën rahat edhe qafirin. Qatë që është i përgatitur për armiqësi, nuk e lën edhe qafirin. Unë e ndjen njerëzin qka nuk jenë musliman, ankohen, kanë probleme, se nuk është i knaqën tjetë në deregjën e parë në gjëhenem, dhe të në fund në qkoje, edhe qatë krishterin do të gjuje dhe në fund, nuk e len rahat, leje se musliman nuk e len rahat, po nuk e len edhe qafirat, edhe ata nuk i len rahat, se armitësia është e madhe, nuk është i knaqën, kur njeri u bën një vepër, e shese tja boje një haram, tja boje, kur e bën atë thët, jo, këtë pak e kibo, alo ështin, ma të tje. Pra atë, Allahu subhanahu wa ta'ala, ne e ka bët qartë, wala tëtë bi u khutuvati shëtan. Mos i ndjekni hapat e shëtanit, ajo është armik i jot i qartë, nuk dorzohet deri momentin e fundit, deri sa nuk e arrin qëdhimin. Kur ta arrin qëdhimin, atëherë thëtë, u kry. Arita që dhimë tem e pruna dherin gjëhrem këtë person edhe kryet. Mirë po, kur njeri ju drejtohet dhe i drejtohet rrugës të Allahu subhanahu wa ta'ala, dije se atëherë do të shpejtoje prej nga cmimeve. Bonu si që sinqert, fale namazin me gjemat në gjami, e kapu për librin e Allahu subhanahu wa ta'ala, ledzoje shdo dit, lutë Allahu subhanahu wa ta'ala që mos me të sprovu me këto sprova, e inshallah do t'jesh i sigur të piktinve. Mirë po dije se armitësia asë njëherë nuk ndërprejet. Deri sa pakson piktinve punve, dije se shejtani ndikimin ka në pas matë madhë. Për atë, njeri cili është nervos, njeri cili reagon me njëherë, se në hadith ka ardhen kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pa dy vetë, duke u kacafit në prezencën e ti, tha une e di, një fjalë, nëse e thojnë, do të largohet atë që e kanë. Nëse thojnë, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Këtu është, prezenton, nuk largohet prej teje. Pra atë, do është me pas për asysh. Nëse i bën këto gjana, me siguri do t'jesh imbrojtur, se paku do t'jetë maj dopt dhe nuk mundet me t'ba asen. Kur do me thonën, intrigat e shaitanit jenë dopta, atëherë kur besimi i jot është aqë maj fortë. Për atë, bënu i përpikt me namazit, mas shumë t'i shka mundet mi pengu, mas shumë t'i është falja e namazit me gjemat.
falja e namazit me xhamat. Mos e lejo ti tike xhamati, se kjo më shumë ti e shkatron shejtanin. Pse? Pse aty është lidhja jote me Allahun subhanahu wa taala. Kjo është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu janë domethënë disa prej metodave për të cilën nëse i bën muslimanin, inshallah Allahu subhanahu wa taala e run prej kësaj ibtilaje. Inshallah Allahu subhanahu wa taala na run prej kësaj ibtilaje dhe Allahu subhanahu wa taala na mbron prej sherrit shejtanëve dhe xhinve. Sallallahu nebina Muhammedu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Vetëm një rast interesant du ta tregoj. Është kam pas para disa para një dy vjetëve parafërsisht, ishte një vajzë, kishte epilepsi, me siguri këni ndëgju se shka është epilepsia, është një smundje e hu vedijen, është dy loj, unë e kam cek, nuk i dija e kam cek harën e kalumë, është dy loj, thë një loj është e cilja hu vedijen dhe i del shkuma prej gojës, e dytja është epilepsi e cilja e heton personi kur i vjen, ullet dhe e ka një farë dridhje, e hu vedijen, ndëgjon zanat mirë po nuk është në situatë mu përgjigjë. Me thonë, këto janë dy raste, do të thonë për epilepsis, edhe mjekësia do të thonë i njeh këto dy raste. Dhe njëri prej këtyre rasteve erdhi një vajzë, ish prapë 17-18 vjet i kishte, e prunën e kishte këtë problem. I kishte bërë gjithë analizat mjekut, gjithë analizat i kishte bërë. Mirë po, analizat këtë tregojnë se asen nuk kanë tru, të nuk ka kur farë smundje. Dhe e prunën në xhami. Besoni vallahi, veç fjallën e parë që e këmë thonë, audhu billahi minë shëtani rajim, ta ka u vedijen, me të parën. Bikë e pikarik, një dhe të herë. Veç se nuk e plëtsojshon e fjallën, audhu billahi minë shëtani rajim, ajo e hupke vedijen. Dhe i thash, hadin i shdo dit. Thash, hadin i shdo dit, i ledzoj. Dhe i ledzojshë e shdo dit, u paksojke, shdo dit, u paksojke, i lezojshë 20 minuta, në ashtë një herë për këve dhijen. Deri, prafërsisht një 10 ditë ka zgjatë në ashtë edhe ma tepër, Allah valim, nuk më kujtuat bashkë të mamë. Edhe i lezova një gjysë ore, ma tepër, tha, nuk kam, tha, kur farë problemi. Mirë, alhamdulillah, edhe është disa këshila, me në gju prej telefonit rukje dhe kështu me rallë, që na fatë një mujës, një mujë në baket. Mirë, po ata më thiren me një rast tjetër, njëtë kishin problem për rukje. Edhe une, rastisht e qela një mabet, një rast tjetër, ku gjini mundohet manipuloje me njerëzit që ka në smut në këtë rast. Ju paracitet, ju thetë se une jom me lache. Thetë, une jom me lache dhe ka mundësi me ti plësu dëshirat. Qka të dush? Edhe njëtë rast kishtë ndodhë me këtë vajzë. Kjo vajza, çdo nat, ullet në krevet, ullet, edhe bisedon me ketë. Bisedon, thet, unë jo me laqë, dhe këj i thet kështu, gjini. I thet, hoxha, i cilit ka ledzu rukje, din, ka dituri, po dhe ne kemi dituri, edhe ne dim diqka, jo veç aj. Jo veç aj, dhe qka du shtet me të paracit? Thet, unë e du filanin të asho. Thet, nuk është problem, me njëherë mund është me parë. Edhe ja parashton para veti eshe në formë televizorit. Para veti eshe personin. Thet që kjo është person, thet. Habitet kjo, thet, si muna, thet, tasho. Thet, po, thet, veç duosht, thet, mi bo do gjana, thet, musë ndegja rukjen, thet, prej në telefon. Musë ndegja. Laju me një uj, një qeshme, s'duosht me shku me marrë një farkodre atje. Laju me këtë uj çdo dit, edhe ba është taman. Kjo është prej që ta forcoje, do me thonim, lidhjen gjini me këtë personin. Mirë, po, kur ma të regun këtë rast, unë të i të regu se ka bo manipulim me një person qeter kështu, tha dhe njëtë në gjatë, tha e shohë edhe une. Thash, subhana dhe thash, qërë sa është gjini, thash, i pregadit, thash, mi bo fesat njerëzve edhe me manipulu dhe mi rajt. Thash, hajde, thash, lezoj rukje. Tha, u friga, të frigem, thash, shumë, tha. E kam një tutë madhe. Thash, jojo, s'ka. Sa e kom njësë me lezuën, subhana dhe tha, prej trunit ta e kom hetu, tha, një livizje, tha, prej gishtit ta dul. Prej gishtit dul. Dhe i porosita ati burit, i thash, nëse e zgjohet natën, dhe fol thash me ta, thash më tregon, thash, e bojmë edhe një herë. Mirë po, alhamdulillah, kishte e shku, këfar ishka trumi,
ishte largu, elhamdila, dhe këta kanë shpëtu. Kjo është rast, me dëvërte shumë interesant, ku shumica e atinve që ka smuhën mas pari, dhe pastaj bëhen falxhor. Si bëhen falxhor? Në këtë mënyrë. Shejtani thotë, unë jam me laçe, dhe unë të tregoj shumë gjona. Bi informata, dhe shumica prej njerëzve, shkojnë te falxhori, dhe e dinë se sa është riziki i madh piktinve njerëzve, sikur që ata shumë tregun, tha, ne u gëzum, tha, elhamdulillah, tha, pam një melaqe, tha, bisedojmë me një melaqe, elhamdulillah, tha, duke jo me m'informu mua, s'ka ndosh me m'informu, mirë po elhamdulillah, u zbulu puna e këtin i shetanit, i cili ka dosht me lutë, me manipulu me këta. Elhamdulillah, që kështu e kanë përfundimin, nëse mënohët manipuloje dhe t'luje me muslimant. Nuk ka. Për atë, kjo është rast shumë interesant, edhe ata, i cilët i kanë këto probleme, smuhën, dhe pasta i paracitet, dhe i thetë se është me laqe, me ta dije se është shejtan dhe mënohët manipuloje me ta. Manipuloje, duhet t'i lexohet rukje, e jo mënohët t'i mashtroje njerëzit, të thoje se din diçka. Këto janë, do me thonë, njëni prej rasteve, do t'la hapsirë, herën qeter ishala, dhe ta ditregojnë një rast me një krishter shumë ma interesant piktina. O të avrës për bleft, kemi në disa pitirë, dhe të ndëme të kohë të treguj këshilët sa mundova me shkrytin, dhe të cilë është dalimi në mes shejtanit dhe gjinit? Dalimi në mes shejtanit dhe gjinit, ai cili i nështrohet rrugës të Allahu subhanahu wa ta'ala, prej gjinve, është prej besimtarve. Ai cili nuk i nënshtrohet dhe i largohet hidajetit, ai është prej shejtanëve. Kjo është dallimi, domethënë, në mes xhinit dhe shejtanit. Domethënë, ai cili, se Allah subhanahu wa taala në surën Xhin ka thënë, "Wa inna minal muslimuna wa minal qasitun, faman aslama fa ulaika taharru rashada." Prej njerëve janë musliman dhe janë të qirë. Kush ka pranuar Islamin, i ka gjetë rrugën e vërtet. Kush jo, xhehenemin. Ai cili e pranon, sikur njëri i cili e pranon udhëzimin dhe e pranon dhe beson si duhet mirë, atëherë bëhet musliman, ai cili jo atëherë bëhet shejtan, njeri prej shejtanit. Sikur që e keni në surat Nas, ç'kjo është dallimi në mes, domethënë, xhinit dhe shejtanit. Ai cili, domethënë, udhëzohet, vetë dije se është, domethënë, nuk është shejtan, po është xhin, domethënë, i cili është nënshtruar rrugës të Allahut subhanuhu te ala, është bëhet musliman. Ai cili e refuzon, ka me të shejtan. Dhe është mirë, po në shumë në rasteve dhuri, domethënë, pasardhës të iblisit janë të gjithë, domethënë, marrëdhët shejtan ata, cilat kanë dalë rrugën dhe nuk pranojnë asnjëherë të hyjnë rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Të cilët janë simptomat e parë që një njeri thot ka xhin? Simptomi i parë të personi i cili ka mundësi me pas xhin është kur përmendet Allahu subhanahu wa taala ose kur të përmendet ndonjë ajet, ndinë do një livizin e për trup ose i paracitën dhimbje mas pari, ose i paracitën dhimbje në kokë i dhemë kria ose dhimbjet në lukth ose prej simptomeve të parë është edhe andrat shumëta andra si kur filmu konën andra kur zgjohet në sabatet kesh atje, kesh këtu e pash këtë, e pash atë këtu një prej simptomeve, dhe më thonë simptomi i cili tregon se diçka ose sheh për shembull një gjarpun, ose sheh qen, ose gjendet me një vend pa njohur, ose bie në një vend shumë të lartë, ose gjendet në varreza, kështu do të thonë këto janë gjithë këto simptome që tregojnë se ky personi e ka ndikimin prej gjinëve. Nëse i ka këto, do të thonë këto simptome, e ta dije se gjini është prezent te ky personi. Këto janë do të thonë disa prej simptomeve, të cilat mund të zbulojë vetë personi. A e ka gjinin me vetja, se ka gjinin. Zakonisht edhe një pëqeter është, prej simptomove, i pengon didhi shumë. I pengon didhi. Personës që ka kanë gjinin me veti, a i thetë, smujthet prej syve, thetë, i merë ato syzet, i vënon didhit, thetë, i pengon didhi shumë, se i ka rezet e forta. Kjo nuk është e vërtet. Se prej shumeve rasteve që ka i kanë pasin, njerëzi që ka e në anku piktinve punve, thetë, i pengon didhi, se shumë është didhi fort. Se gjinit zakonisht i pengon drita shumë, edhe prej praktikës, prej provojës, prej tregoj, se në shumën e rasteve kër i lexoj rukje, e shle një reflektor parasive, besoni se sa i pengon, subhanallah, shumë i pengon, si kur në filma, horror,
çashtoj pengon drita këtinve. Se ata, sikur që ka në hadith, hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur bëhet akshami, mledhni thmit, pengon mos i lani me dal jashtë, shirni dyrë, përmendni Allahun subhanahu wa taala, mbloni anë të kështu me radhë, do të thonë këto janë udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne dhe në këtë saatë shpëndohen shejtanët. Është koha ku shpëndohen shejtanët xhinet. Dhe në këtë moment ti nëse gjindesh për shembull në xhami ose gjindesh te shtëpia ose përmend Allahun subhanahu wa taala, je i sigurt. Nuk zgjedhon jo grak ndonjë ndikim të shejtanit e xhinve. Mirpo nëse nuk e bën kët, gjindesh në vende ku janë ata, ku është prezenca e tyre më e madh, atëherë di se do të kesh ngacmitje për atinve. Dhe do të bëjmë probleme me siguri. E kjo është domethënë ajo, ajo që dashur të treguam. Po xhinderu. Sigurisht e këshir qafën. Televizor, duke e këshirë, për një herë e shë vetin duke bo të avaf mrejna. Kjo është një... Edhe vetë dhije, masa, i thot vetin e posh mrejna. A ho kjo të shka simptomet smunjës? Kjo është një prej simptomeve, si kjo të regon se është sihr të khajl, në thonë, sihri me fantazia. Edhe unë e kam pas raste, disa prej rasteve, ku i kam ledzu, rukje, posa që rishtë graje në kanën, edhe një rast i ledzova e kishte para vetë një pasqyre. Tha, hi ke pasqyre, tha, se më pengon shumë. E kuptova se në këtë rast, e shë vetë vetin atin pasqyre, dhe afrova pasqyren, tha, nuk e shë vetë vetin, tha, në pasqyre. Tha, shë atë qeter figur, tha. Tha, shë dorën, tha, shë një dorë, tha, një gruës plak. Qfar është ndikimi i sihrit dhe i gjinve. Edhe kjo automatikisht, saj personi i cili e shef vetin, shamon, edhe duke shiqu qabën, e shef vetin duke bota vaf, dije se është prezent. Në shumë e raste ka mundësi për shamon më konën sihër ka mundësi më konën edhe gjinë, se gjinë i ka mundësi më konën edhe musliman, i cili e paramenon të bëhe të vaf, i cili ka depërtu në trupin e njeriut, ka mundësi më konën musliman, se ka raste për shamon ku gjinë i depërton në trupin e muslimanit për disa shkaqe, për shembull, për zullum ose pi pa kujdesis ose pi moti ka hin trupin e tij dhe kjo nuk e ka diktuar vetin, nuk e ka zbuluar se e ka higjini trupin e tij dhe i sheh këto gjana. I sheh për shembull këto gjana, jo këto fantazia i sheh. Për shembull, duke bërë tavaf për shembull ose diçka tjetër, kjo tregon se është i ka një opiktin me domethënën ose sifër ose xhin. Jo tjetër më shumë. Sa mundësit që xhini të jetë shkak për largimin nga ibadeti. Qëllimi, dhe me thonë, i shejtanit është njeri unë me largu prej ibadetit. Ne e cekum hadithin se shejtani qanë kër njeri u e banë seshden dhe thet ati është urdhnu me ba seshde e banë dhe dhe t'hi në gjenet. Mu është urdhnu, une e refuzova dhe gjenemi dhe më gjenë. Edhe une provojës të regoj se personat që e kanë pas këtë problem, Shumë kam pas problem për me falë namazin. Unë një person pi praktikës, thetë në seshde nuk mujnë me shku, thetë, si kur me mgredi shka, thetë pi marë. Atë e ndithet një rancit madhe, thetë, gati se hupi vetë dijen. Në ashtë të në shumë e rasë që dikush falet namaz me një gjami, duke lezu imami dhe ajete, e hupi vetë dijen. Pse ndodhë kjo? Se është gjini prezent trupin e ti. Dhe atëhere kur ti bjenë seshde, se ti kur bjen seshdi atëherë, ato e shkatran. Shkatrimin e ka aty, sa e din se seshdja, kur e bën njëri seshdën, është ma afër Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe është ma afër shkatrimit shejtanit, i cili ka dëpërtu në trupin e ti. Dhe kjo është shumë qartë. Dhe shejtanit do të mundohet, gjini do të mundohet me mishë me shpirt, që mos me ba i badet. Edhe do t'ja baje aqëran, si kur me bajt një kodër me veti. Si kur një kodrë me bëmë e ti. Unë e di njerëzi që kanë pas këtë problemë, thëtë, nuk mujë, thëtë, me shkun sesh dhe thëtë, mdo këtë CPU, këtë është të musjel, thëtë. Oshtë të musjel, thëtë, bota, mendoj se jo, oshtë, thëtë, nuk e di ku jam. Mirë po, i kam porosit të gjithve, vazhdo se kjo të regon se shumë i dhem. Kjo të regon se shumë i dhem, për atë edhe mundohet që t'ja bëje këtë ngarkes dhe këtë vështir, duke bo ibadet. Mirë po mu zdorzohet aj personi cili e ka këtë problem, nëse e shese e largon për ibadetit, e të bëjë seshde ma tepër,
dhe të falë namaz, dhe të lyve prej Allahu subhanahu wa taala mbrojtje, dhe të bëjë dua, inshallah Allahu subhanahu wa taala e liron. Po që ndërëm, friga. Friga edhe nervoza. A janë cilësi që shejtoni bën vezvese ka njërë? Persona që... Që njësë për një sen, një punë, diçka, edhe në punë fund, me nësë i lembrot një qëfar frige, jo bezbot kjo. Jo, edhe kipë gjithë herë si me stres i ka të punë. Jo se s'ka mu bo kjo punë, e me diçka punë për Allah të me bo, a me kitë me stres e ka të risat bota jo. A kjo që vezvese shejtoni bën atë njërit? Në shumë e në rase, që kjo friga, që ka e përmenë, e ose nervoza, ndikimi shejtonit të regonë se është shumë i malë të këj personin. Ndo është ta përshkak disa gjunahave që ka i ka. Se sa ma te për njëri ju largohet harameve, dhe ma që afer është i badetit, ashtë ma pak është edhe ndikimi dhe me thonë i shejtonit dhe vezveseve. Sa ma te për njëri është i sinqert në punën, ashtë ma te për është shejtoni i dëpt. Normal, intrigat e shejtanit, sikur Allah subhanahu wa taala i nekete shejtanit kanë daifa. Intrigat e shejtanit janë dopta. Mirë po atëherë, kur njeriu e ka mbush zemrën me iman, kur i mbështet Allah subhanahu wa taala, dhe kur non stop menon se Allah subhanahu wa taala është në prezencën e tij, dhe kështu me radhë, atëherë ta dije se shejtani është më i dopt. Është më i dopt dhe vezvese do të jenë më dopta. Mirë po për shkak disa harameve që ka i bën, atëherë shtohet edhe friga. Se qëllimi i shejtanit është me frikë njeriu. Shejtani është ai i cili të frikë. Cili bie frikë njeriu, ai cili bie nervoz. E këto janë cilësitë e shejtanit. Mirpo, për shkak disa lëshimeve që ai ka bë, edhe ndikimin e ka më të madh. Prat, kisha këshillu që të largohet gjunahave që ka është i bë, ose i bën gjunahë disa prej gjunahave, dhe me siguri do të largohen edhe frika, edhe nervoza. Se ai i cili e ka këtë punë, shumica prej njerëzve thotë jam namaz, fali këtë me rregull, mirë po, e kam nervozën shumë të madhe. Kjo tregon se ki bo harame, me të cilën shejtani është i kënaqur dhe ndikimi i tij është më i madh. Kjo me siguri. Kjo se shumë njerëzve janë ankuar dhe kanë pas njëtin problem, mirë po njëtin ku kanë bërë disa gjunahe. Largohet gjunaheve, përmendë Allahu subhanahu wa taala në çdo rast, dije se kanë më largu, dhe më thonë, edhe friga, edhe nervoza. Kjo është këshilla. Ti, vlasni, dhe akon në kushtë në e pitje? Në pitje, akon në cilë. Urdo. Që zë një person i smut, në basë të që rovë, akon në cilë, e këtu ato momentet kërë kërë në smut të rovë? Në varët të ashti, aj personi i cili u konë i smut, dhe është bo shërim, a ka qenë vetë dije, ose e ka u vetë dijen. Nëse derisa është bëhë për shembull rukja, ka qenë i vetëdijshëm. Dhe ka një për shembull çka ka ndodhur, për shembull ose fiton disa raste ose disa për shembull momente ku ka ndodhur ose çka ka fol. Atëherë ka mundësi mi treguon. Ka raste për shembull të personave që i bëhat rukje dhe nuk i kujtohet situata se çka ka ndodhur. Nuk i kujtohet. Thët, zdi shka ka ndodhë, thët. Në fund, thët, zgjohet, thët, ku jam, nuk e din vendin ku është. Ka mund si mas disa ditve që ti rekujtohet, se kjo të regon se apet e ka do një ndikim për shejtanit. Kam pas një rast, thët, unë, thët, më kujtohen, thët, situata, kur më kiba, thët, rukje, thët, sikur me pa vetin prej anë, prej qoshit atje. Thët, e sho vetë vetin edhe ty, thët, sho, të mba rukje, thët. Kjo të regon se... Alo është prezent aty, ndikimi shejtanit është alo i gjinit prezent është. E ka mundësi, masi që të shërohet, mi ari kujtu, dhe me thonë këto gjona. Edhe kjo është normal, mirë po, duhet me vazhduen me rukje, dhe e risa të sigurohet 100% se është pastru për këtime punve. Se ndikimi, faktikisht, kjo të regonë se ndikimi është alo, dhe me thonë të këtë personi. Nuk do me thonë se nëse i lezohet për shumë 20 minuta dhe nuk ndikon. Ka mundësi duhet, do njëherë duhet shejtani duron, gjinje duron, lezimin e Kur'anit dhe rukjen, edhe nësi i lezon 20 minuta. Nësi i lezon ma teper, atëherë janis kadal-kadale mi u paracit simptomet se është prezent aty. Kjo më ka duhet shumë e raseve, edhi personës ka nërë thët, filanim ka lezun 20 minuta, 30 minuta, e qetri, i kam lezun një ore gjys, është ka reagu me njëherë. Kjo të regon se ka qenë prezent aty, mi po ka duru.
janë disa lloje prejinë që mund më tepër me duru leximin e Kur'anit, mirë po nëse ja shton më tepër gjysë ore ose një orë ose një orë gjys, atëherë me siguri do të paraqitet bidhni Allahu Teala. Osman, surat me kancu çfarë më lexu? Mbrojtja më e mirë. Mbrojtja më e mirë. Më thon është leximi i surës Bakara. Kjo është sikur që ka në hadith, më thon në shtëpinë ku lexohet sura Bakara hik shejtani. Mirë po, prej surës Bakara pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith ka treguar se ai i cili e lexon ajetul Kursi në mëngjes mbrohet prej shejtanit deri në mbrëmje. Dhe ai i cili e lexon ajetul Kursin në mbrëmje është i sigurt deri në mëngjes. Njëjtë situata është para xhumit. Leximi i Kulvallajit, Felekit dhe Nas duke fshi trupin me këto tre herë bën duke lexuar ajetul Kursi, Amen Rasul dhe Kulial Kafirun. Nëse mundet edhe te varë kemi lexuar se sejdë dhe kështu me radhë mi bë dua para xhumit, dije se këto janë domethënë mbrojtja më e mirë. Këto janë mbrojtja më e mirë. Si ka ardhur hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Posaçërisht suratul Felek edhe Nas janë mbrojtja më e mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se zbriten këto dy sure El Muawadhatain, dy mbrojtje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dua që të mbrohej prej gjinve. Mirë, po kur kanë zbrit këto dy sure, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka lënën dhe i ka lexuar këto dy sure. Shpesh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka bën mbrojtje. Kto janë domethënë mbrojtja më e mirë që mundet me bë muslimani duke u mbrojtur prej shejtanit dhe prej ngacmimit të gjinve. A po mundësi të sjarim vogël për Karinin edhe sa ekziston mundësia që Karini të infektohet nëse e për prezencës gjinëve tjerë në trup? Karini i cili është me njeriun, ai nuk ndahet prej tij. Qëllimi i tij nuk është sikur ngacmim problemet edhe çrregullimet që ka e bën gjini. Qëllimi i tij është domethënë vezvese dhe çutje, domethënë ngacmimet që ka e bën domethënë me vezvese. Çatë ka domethënë çatë domethënë rol e ka ja bën njeriu. Mirë po, problemet tjera bëhen kur njeriu ja nis largohet fes Allahu subhanahu wa taala dhe karini forcohet shumë. Sikur që ka hadith se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në sabah vin meleku edhe karini. Karini i thot çile këtë ditë me sherr. Meleku i thot çile këtë ditë me khair. Nëse njeriu zgjohet në sabah edhe përmend Allahun subhanahu wa taala sikur që ka në hadith, një në nyje e këput. Dhe nëse shkon merë abdes, e këput një në qeter. Nëse e falë namazin, e këput edhe një në qeter dhe është i freskët në këtë ditë. Dhe kështu, njëri u i cili e qelë ditën, duke përmendë Allahun subhanahu wa ta'ala, karini prej melaqeve, e përzen karinin prej shetanit. I dhe të hupu, se sot unë jëmë, sot sundoj unë me këta. Po nëse njëri ju e qelë me shërë, nuk e falë sabahin, e qelë me shërë ratë ditë, atëherë, karini i shejtanit e përzon me laqen. Dhe atë ditë e sundon njëri unë. Nuk ka lidhe, do me thonën, me ketë. Mirë po, kur njëri ju atëherë, i largohet fejës Allahus anu tala, zbresin shejatin, si kur që karën surët mërim, alem tëra anna, anzena shejatin alë kafirin e ka uzzuhum uzzan. Shesë e shejtanit i kemi zbrit, shumës, nuk është një. Së plët janë. E kjo është dhe me thonë dikime. Atëherë mledhen komplet një grup shejtan i cili mundohen dhe me thonë njeriun në përmjes gjinven, në përmjes karinit që njeriun të largojnë prej fejës Allahu subhanahu wa taala. Dhe të kërtë vendosë e të këthejet, atëherë thëtë mu është paracit, kam sihrë, kam ketë, kam atë. Të në ketë këtë në dyshime që ka i paracitin. Se kjo të regonë se ti e ki forcu shejtanin, ki ba vepra shumë. Shumë të randa ki bave, pra gjunahet noja ki bave, ka bëhë shirkë, po aki nështë kishkuna për falgjore, në kishkuna për vene ku ndalohet me shkuon, dhe në fund, thëtë sihër më është ba. Nuk është këtë një ndyshime që ka i ka njerëzit, kjo është, jo e këti e ki fërcu shejtanin, e ki fërcu e ki qelë derën, edhe ata njerëzit, kjo edhe kjo është, dhe me të një këshilë, për ata që ka shkuna për vene këto, në ta dinë se e qelin i derë ku ja qelin derën botëve gjinëve dhe shejtanëve, që Allah alem njështë njerëzi që ka kanë shkuna për këto vende, kur s'kanë gjithë shërinë. Pse? Se kanë bëve pra të randë.
Smune, duhet ati mi lexuan 24 orë rrëkje për më shëruan. Shumë. E kjo është, dhe me thonë, lidhëshmëria, dhe me thonë, me Karinin dhe me Gjinin. Karini e ka atë rolin e vetë. Gjint e kanë qeter problem. Ka mundësi, për shumë, Gjini ka ardhë në përmjes sihrit, ka mundësi në përmjes i ka bo zulum njeri ju, ka mundësi në përmjes dashuris ka ardhën. Shumë e rast e ka. Këtë? Vështë do me pytë. Dhe shtë me vetën në lidhje me këta, se pasi që është bo rukje, thot, pasi që bohët rukje, a ekziston mundësia që Karini vetë të boje probleme, do të thot, të boje gjeste, që të qëty edhe ma shumë dyshime që të kthehen prapa ta cilët ka ndalë atë gjithë? Ja, dhejës, me izin Allahit, e Kurani është qërim, pa në nëzinu minë në Kurani ma në shifa. Nuk mundet me qëndruen gjini cili është prezent, Karini e ka qeter punë ka, nuk është puna e Karinit. E dhe du të mbasi që është pastru, edhe normal, fillon me namazin, fillon me dhikër me sen, edhe prap në trupin ati njeri do të ka levizje, ka dridhme, ka vese të lojlojshme, a ekziston mundësia që ajo tjetë për Karinit e jo për gjinëve tjetë? Yes, ka mundësi ndikimi i gjinëve mos më konë, nësë është pa qëtë më konë prezent ati, se ata kanë lëmë diçka që a mundet me ndiku të ajo. Unë një rasti për shambull, njënë t'i kam ledzur okje, mas disa 2-3 mujve, mas 2-3 mujve, ma te për ndo këtë se kam dollën, u ba mirë, alhamdulillah, u ba mirë, mirë për tha, me një namaz të duke e falë, tha, janisi tha, më më hubë vedia, tha. Tha e mora, tha, një uje piva, tha, të ecë rrugës, tha, e vjela, tha. A tu i tha, dhe pja dishit, tha, mas ko pas. Kjo të regon se, diçka, ata kanë lënë mrana në trupin e ti. Kanë lënë trupin e ti, për atë, duhet mi përdorë, dhe me thonën, ilacet që ka janë, dhe me thonën, kundër sihrit, edhe, mas janë, aj person i cili e ka që këtë problem, unë i kisha porosit me majtë agjerim. Se ka diçka, ata kanë lënë, do një gjurë me atë të kejë. Kanë lënë diçka, edhe për atë i ka, për shembull, këto livizje. Edhe kjo është, dhe me thonë, shumë është problem se nuk ka, për shembull, gjinë nuk e, mirë po kur i lexon rukje, i ka do livizje. Kjo të regonë se alo diçka mrena në organizm ka, në trupa, nuk unën e sihrit që me mujtë me pastruun nuk këthin. Ose me majtë agjerim, është ma mirë është me majtë agjerim, për shkak se sa ma pak ushqim shtin, aq ma tepër e pastron edhe lukthin. Kjo është kështu. Gjatë rukjes, ku dalohet të Karini prej gjinëve tjerë? Nuk, Karini nuk ka livizje. Problemi është të gjini. Krejt të gjini, dhe të Karini është në cishti urt? Po, në të rast. Po, këtë është të gjini, ose sihri, ose ograk, ose diçka tjetër, po. Ose mësysh ka, se rallë është njëri i cili është ka shpetu piktinve. Rallë është njëri i cili shpeton piktinve. Rallë është. Shumë e njerëzve i kanë këto probleme. Mëslam 95% ka njerëzve i kanë këto probleme. Sa herë që njeri të duke lexu një ajin, trukja e qetri aktivizohet. Aktivizohet, se të kam për më dridhëm. Se të jom të falit që 5 vjetë namazet, kur s'kam ka kur farë problemi. S'ki mujtë me zbulohet. Kjo zbulohet e për mes rukjes, me njetë. Me njetë pastër dhe zbulohet. Unë sa herë që i lexoj namaz, e di, asë njëllë nuk liviz. Kur i lexoj rukje, këjtë livizin, kanë livizje. E kjo është dhe me thonë tregon se njetin dalon. E që kjo është dhe me thonë problemi. Sosh pa qeter mu konën, se Karini e ka qeter rol ka. Qeter rol ka, Karini, qeter rol kanë gjint. Me thonë me kuroni dy njetët kënota? Po, si ti përshemë kur njeti për namaz kur është nuk i ndikon. Mirë po kur i lexoj rukje, ndikon. Me se di unë dhe para rukjes bëhet një dua dhe tëtë. E duaja para rukjes, apo? Nuk është pa qeter. Në se këtu për që më bëqe ki marë mi po rukje, njetë mi po rukje, ose mi fri, e bo njetë mi lecu për rukje, apo? Po. Po njetë i rukjes ndikon tjetër taj. Po, njetë i rukjes ndikon, ndikon. Për shemë, une kam pas njerëzim falë në gjematin, tem falet, regullisht namaz, regullisht. Sen, tu i lecu njani të rukje, a i hupi vedin. Që në prezenc? Tu i lecu ati qetit, a i qetri hupi vedin. E kështu që me rallë, se kjo e pengon ati i cili është preksaj. Unë një rast e për shembull njerëz i hiç pa ju lexuar rukja e din se duhet me ardhmë te unë, thot kam çrregullime të mëdha, thot. Kam çrregullime të mëdha. Thot kur ulem thot nga te, thot më pengon shumë, thot. Ose thot më sillen mend ose vjen me vjell. Kjo tregon se e ka kuptuar ai gjini i cili u ka në trupin e tij e ka kuptuar se je në afërsi i cili lexon rukje, edhe e ka frikë. E kjo është domethënë njeti dallon momentin kur janë nisë ti me ledzuën. Ska nevoj me bëdo një njetë posaqëm, vece kur ta bëjsh në vetë vetin njetin, se duesh me ledzu rukje, edhe rukje ledzuat për shërim, bidhni lajtala automatikisht reagon të gjithë.
Po të shkurt, çka do të thon Karin për atë çka nuk e njohin këtë këtë? Karin është ai cili shejtani i cili është me njeriu prej lindjes tij. Prej lindjes tij. I cili në ditën e Kiametit Allah subhanahu wa taala ka thënë në suratul Kaf, kushun وقال قرينه هذا ما لدي عتيد القيا في جهنم كل كفار عنيد من اين الخير معتدي مريب çka Karin i cili Allah subhanahu wa taala thot la tahtasimu alayya s'ka këto ditën e sot me polemizuan ka ardhen pe Allah subhanahu wa taala uzimi ka ardhen pe Allah subhanahu wa taala ai cili e ka ndjek uzimin shpeton ai cili nuk e ka ndjek ai di se përfundimin e ka në xhenem kjo është domethënë dallimi në mos Karin, ai fjala Karin. Bismillahirrahmanirrahim. Në shtëpi kur ska një 3 vjet, ska shkelet ta shtëpi. Edhe shashin mas 2 vjet të gjithë 3 hin me rografet. Edhe këta mama njëri të shonë për rrugje, që si më e bëu për ta shtëpia në një prezon të gjithë të shejtan që më nda. Është thonë se ndin shtëpia, po. Po. Jo, është në shtëpi. Do më kon shtëpia kokon shpras. Është pras. Edhe ka njëri aty me mordë të isha ka morograf. Edhe ka dalë pjesë shtëpia i tamam me tjetër punë, po shtëpi tjetër. Ama shtëpia alo e bësh atë sto. Tash duhet njëri tjetër me hi, se ka po këtu ka smu. Janë dy metoda për shkakun. Metoda e parë është kur ti në shtëpi, thon më avo me za me fol, më thonën lëshon e këtë shtëpi. Edhe kujtoni premtimin që ja keni dhënë Sulejmanit alayhis salam dhe edhe mos e dëmtoni askënd. Nëse mas kësaj domethënë kërkesës ke 3 herë përsërit, nëse mas kësaj vren që ka apet doni lëvizje, atëherë lexon disa ajete, që thon mirët një kofë me ujë. Edhe lexon disa prej ajete surës Safat, disa ajete që kanë lidhur me xhin, edhe stërpikën qofsh të ziteve inshallah largohen për aty. Dhe njëri thjesht mund me bëhet? Jo, ja, duhet me thjesht dikon që ka mirë të parë. A njëri që ka ka marrë agrafet ti? Dhe me thonë nuk do me shku në rukje. Si me i parandalua të simptomët dhe i sa të pranojë me bërë rukje, më së mërije gjeni dhe i në trokë, ose me përkecu gjeni në ati. Ta është e që ka marrë o grak, me sigurin është edhe i ka bo zulum ati gjinit, kur ka hi ati, me sigurin s'ka përmend Allahin, kur ka hi aty në qpe, me sigurin edhe i ka sulmuan. Në varët, qëfar e ko prekjen, se të është ka mundë si më konë prekjen një pjesë trupit, ka mundë si më konë prekjen komplet, lalëm, të është i mes si mundët më konën i përgjithshëm. Mirë po, nëse personin din, dhe me thonë, i ka disa prej simptome, dhe me thonë, se tregon se ka dhe me thonë prekje prej gjinit, atë e duhet sa më shpejt mi ba rukje. Ba rukje se në është të bëva kise me ko kur të kalon edhe e forcohet, e forcohet edhe pozitin e vetë. Kështu që, po të zhenderu, që ti këtë jenë folën për gjindë, në thonë gjini është një krijesë që ne nuk e shofë. Edhe kër nuk e shofëmi, linë të ne si një frikë më e madhe. Po thonë se si në të e patë krijesë. Po thonë kënë e tri që të qina, që shumicën e rasëve që kur njëna për këto mabetet, mas kësoj litin si vezvese. Adi njësë njëri hinë ato filmat të vejta. Po thonë këtë luftë e që kësoj, që këtë gjindë, që kjo krijesë që ka kryo Allah, a hën shumë e fortë? Më thonë, ako gjosa që kjo të bëhet shumë e lishtë, a ti që njerëzit për shumë kërënin për një krijesë që shohin, çdo herë ekziston si vezvese. Kjo krijesë, normal Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë fuqi, mirë po fuqia më e madhe është te njeriu, për shkak të kom mbrojtjen. Mbrojtjen Allahu subhanahu wa taala. Derisa njeriu është e përmend Allahu subhanahu wa taala. Bile prej disa rasteve që ai kompi provojës, nëse në momentin kur don me deportu gjinin në trupin e njeriut dhe aje përmend Allahun subhanahu wa taala automatikisht e djeg e kall në njerë. Në momentin kur don aje me deportu në trupin e ti dhe këtë thët bismillah me njëherë e kall. Ne kemi armën, ne kemi mbrojtjen, Allahun subhanahu wa taala ne ka dhon mbrojtjen. Deri sa e bojmë mbrojtjen, asë sen nuk mundet me të bërë. Këtë me thonë, një njërë që ka i badet, namaz, po, abdes. Kjo krije sa shumë e lishtë, shumë për këtë person. Por për këtë person. Nëse njëri ju, e përmendë Allahum subhanahu wa taala në çdo rast, në dalë shtëpis, hymje, dhe me thonë, kër e banë, posa që rishtë kër ti e nevajtore, kër bëhe mardhanje, dhe me thonë, këto gjona, dhe me thonë, janë vende ku njëri ka mundësi për shemë me pas. Hymje për shemë në trek, për shemë kurtin, pazar, kurtin, e përmendë Allahum subhanahu wa taala. Me lip mbrojtje, mos jesh i pari i cili hin trek, dhe mos jesh i fundit, mos ndan vende ku janë
ku janë vendet fliçta, vendet ku nuk bojnë. Njeri i cili rrëna për këto vende reflektohet për këtinve punve, para duhet mjë largohen vendeve, ku janë, ku është prezenca shejtanave, ku është prezenca fesadit, fitneve, dije se ndikimi dhe reflektimi do tjetë ma i madhë. Derisa i largohesh këtinve gjanave, dije se ma i sigur të bjithë një lajtala. Sa erë që i me i badet i ma i fort, atë që i ma i fort dhe i ti, asë nuk mërë me të bërë. Derisa ti e përmendë Allah subhanahu teala dhe i ki me anën e pastor, dije se ajo është i dopt. Inë në kede shejatane kene bajif. Intrigat e shejtan janë dopt. Dopt e janë, nuk mundet asë mi bërë. Derisa ti je e përmendë Allah subhanahu teala. Kësa erë që i largohesh, atëherë dije se ndikimi është ma i madhë. Allah subhanahu teala në Kur'an e ka thënë: "Inna ibadi laysa laka alayhim sultan." Robët mi nuk mundesh mi sunduon. S'ki sultan ndaj tyre. Ibadi, mirë po kur ti e praktikon ibadetin si duhet. Allah. Kur ti e praktikon ibadetin si duhet ndaj Allahut subhanahu teala, dije se kur ti hyn namaz dhe kur del pi namazit, e fal namazin, nëse je në situatë më të mirë para se me hyj namaz, dije se namazin e ki tamam. Dhe ibadetin e ki tamam. Deri sa ti nuk i bash robt Allahu subhanahu wa ta'ala sikur që duhet, atë dije se atëherë dhe ti është sigurt. Deri sa nuk i ki këtë cilësi, nuk i robi Allahu subhanahu wa ta'ala, dije se ndikimi i shejtanit do të jetë më i madh dhe do të jetë më i fortë ndaj teje. Mirë po kur ti je më i fortë me ibadet dhe i afrosh Allahu subhanahu wa ta'ala më shumë, dije se atëherë nuk mund të kurrë më të bëj. I dopt shejtanin këtë rast. Që pyqe që e patëm për njeti, ka njetë që në që i banë rukë dhe që i lezën Kuran. Për shtesh njeri ka po njetë me lezën Kuran. Jo, në masë po kështu e lezën që i Kuran, me lezën. Ama ka të ndikime se shumë kam një të suja Bekara, me do farë fletë. Që njësë në e 5 dhe këtë banë atëmë. E ka shtesh ndikime shumë njërën me në së një lezën që kërë njëtë njërë. Kjo të regon se është aktivizuan. Se janë disa raste për shembull kur aktivizohet puna e sihrit te dikush, se pi shumë raste që ai kum pastet. Shumë i kum lexuar janit, ai unë kum dëgjoj Kur'an, rukën dëgjoj, kurs kam pas problem. Mirë po kur është aktivizuar te ai i pengon edhe njëri kur thot bismillah. Edhe si ta çel musafin i pengon. Se është aktivizuar mo, dihet është zbuluar domethënë problemi i këtij personit. Por zbuluar se e ka ndikimin domethënë ose prej sihrit ose prej xhinit. Dhe atëherë, sa e qëllë musafin, i pengon. Ose sa e lexon ti për shembull dikush pianosh, i pengon. Pse? Pse e ka nismu djeg, i dhanë, se është zbuluan problemi ku është. Duhet me vazhdu të leximin? Po, duhet me vazhdu në leximin. Duhet me vazhdu leximin. Unë një shumë persona, unë vetë kërë ndëgjoj, e thetë shumë kam probleme. Kërë vjen i lexoj rukje, e thetë nuk i kam thetë këtë problem. Kjo është tregon se është dopsuan. A me vitë tut në më shumë, mësë përbona më keqë për lezu? Jo. Sa më keqë për, nëse, mirë është mi bërë rukje, diko shka din mirë me bërë rukje, që me mujtën për shumë, dhe thonë, me dopsuon dhe me thonë këtë problem. Sa më keqë për i lezu, diko shka din rukje, shka i din ajetet, shka janë ndiku, si të me konë të kjoj personi, po që aqë më mirë është, edhe më afer është shërimit, bidhë një lajtë ala. Dhe dije se personi i cili lexohet një herë rukje, edhe i paraqiten çrregullime, kjo ne ta dije se e ka rrokën, domethënë drita e shërimit, se është një dritë, domethënë drita e gjinëve është errësira, domethënë. Dhe kur t'ja nis drita e Kur'anit me rrokën, atëherë domethënë ja nis edhe çrregullimet tek i personi. Dhe prat edhe i ka pengu këtij personit i cili e ka pas këtë problem, mirë po kur është zbuluar, tash ti mo çdo fjalë që ai thosh, edhe bismillah me thonë ti në prezencën e tij pengon. Kjo tregon se është aktiv dhe tregon se shumë i dhem dhe duhet me vazhdu se sa më shpejt do të kryhet problemi te ky. Bie një lajtë ala. Po që te... Si sot? E personin që më të le du, i bis me një fletë kështë problem. A fletë atë që tërë nuk i bajti shumë. A një farë fletë i bajti problem. Dhe më sani i kam këshëllu, bërë në vetë në gjesë të më gamë. A që sërë shërë, mami nuk komu pengesë. Komunë që mu kanë për shemëll ajo fleta, për shemëll rgjidhet për shemëll me problemin që ka e kanë ata. Për shemëll, nëse orë për shemëll të faqe, për shemëll ajetin i qinat jenë surat Bakara, dikun për ndarin për shemëll gruës pi burit. Kër t'ja lezesh dikuna që i ka bas sihrë në për ndarin burit pe gruës, atër ju pengon shumë këja ajet. Ja lezu do një ajet qeter, nuk i pengon atë shumë, se këtu flenë problemi, edhe sihri është i lidhur drejt për drejt me këtë ajet. Edhe për atë, unë e di se
prej disa ajeteve që ka i përsëriti edhe që ka i lexoj, më shumë ndikojnë te këto persona sesa ajete të tjera. Edhe në bazë kësaj e kuptoj se ku është problemi ty ky personi. A është sihër, do të thonë përndarje, apo është prekje veç pigjinit, apo është diçka tjetër? Reagon për shkak se ka. Po. Se kur t'ja përmendësh ti problemin çka e ka, domethënë për qëllimin çka ka ardhur shejtani, atëherë do të tutet ligjit apo domethënë ti. Se di se për shembull një person kur ti thua këto fish pa asim, kur e zbulon se çfarë problemi, thotë pse berran, edhe ai mënyrë e di se ti e ke zbuluar. Automatikisht ai ndalet, nuk din si më reagojnë. Edhe në këtë rast është kështu puna e sihrit kur e zbulon. Për atë është unë zakonisht kur lexoj rukën edhe mëse më bëj edhe dua. Edhe alhamdulillah prej shumë rasteve kam pasur ndikimi është shumë i madh. Edhe pjatimet që kanë mirën në botën arabe, që këtë më kanë porosit njëjtë. Ja thonë nëse lexon rukën mas rukës bënë një dua dhe përmendën për shembull rast dhojet e sihrit për shembull çka bën ose dhojet e prekjeve të xhinëve, domethënë ka mundsi më konën xhin i cili flutiron, ka mundsi më konën doni dhoj xhin tjetër. Edhe thotë këshire thotë në cilin se reagon, dije se thotë është prej atij lloji. Në cilën fjallë të reagon. Edhe vallaj, subhanahu wa taala, vallaj, e kum pa që kur e kam cekën, qatë fjallë dhe me thonë që e ka pasin, thët, aj personi thët, dishka thët, për njerë thët, endiva thët, si kur dishka medalë thët pimeje, thët, frim thët, një frim thët. Kjo të regon se ka qenë gjini i lojë që ka flitiron, kur e përment. Je hullit edhe, do të të nga dhikit, do të tjetë edhe për njerë që është në kom, dal para ftyrë tot zikret. Edhe u vëdin. E u vëdin. Mirën mend, do të them. Mirën mend. Ka mundsi më konë ndonjë. Do të përmini atë çorë, do të tiç pa selsi e ulët, përmini ngritësh në kom dhe duke kërë para vetit do të thotë zi edhe të mirën mend çm moment. Vallare, deri tash më ka parashtu këtë pyetje dikush. Mirë po vallare, ka mundsi më pas diçka. Nëse vërtetohet se nuk ka problem me mjekësin dhe vërtetohet se nuk ka probleme me mjekësin dhe nuk ka problem me shtypin, nuk ka problem, atëherë ka mundësi më konon një lloj prej lloj epilepsisë, me thonë prekjes prej gjinëve i cili ka bërë zullum, edhe njëri u sërë që i bëndo një aktivitet, ai me thonë ja upë vetë dijen. Dhe së mundja e, me që dhe qëta pikën demes, me kisha që gjithësatë me më bëna dhullë, së mundja e impotensës, sa ka ndikim gjinin ta, pa është vetëm së mundja mjekësor, do tam që shërohet me mjekësi. Ka mundësi më konon edhe smundje, domethënë prej gjinit. Domethënë gjini është i koncentruar domethënë në atë vend. Edhe sa herë që njeriu domethënë don për shembull të bëjë një aktivitet, atëherë domethënë ai automatikisht e pengon lëvizjen. Kjo tregon shumë, është rast i qartë se një grua erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha ja rasulullah, kam tha menstruacione tepër, tha. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha inaha raqdatun min ash-shaytan. Kjo është rrahje për shejtanin. Thet bënë llogaritë të sa ditë i kithet, edhe pastaj mas kësaj, sikur që ka thënë pejgamberi, pastrohet, do thon për çdo namaz. Edhe që ta falë namazin. Qëllimi domethënë shejtanit është të largojë prej ibadetit. Jo, kjo është një prej llojeve, domethënë prej situatave, prej situatave. Mirpo unë kam pas rast, njëri personi i cili nuk kishte fëmi, derisa lexoja rukje, tha, e ndisha, tha, dhimbjen, sikur, tha, mu pjek poshta në tetiset. Thet, e ndithet, sikur, thet, mu zithet poshtë. Thet, aq e ndithet këtë problem. Edhe, aq u konë precis, do me thonë, që ketë qka e kanë bërë sihrin, që i mos me mujten me depërtuon, do me thonë, e mos me pasë fëmi. Ka mundësi, mu konë puna e potensë, për shumë, lidhë e punën e gjimit, i cili momenti ku duhet e pengon. Do të para do të nis shëndim lidhje me një të pyetur. Para aktit do të marrdhënieve se impotent ndoshta do një pitrivi nuk e di çka do të thon. Do të impotent është një person i cili ka problem gjatë marrdhënieve intime me gjinën e vet. Smunet me bë marrdhënie. Do të gjatë marrdhënieve momentin kur vetëm fillon akti i marrdhënies, në atë moment shuhet, do të zhduket çdo sen. Zhduket çdo sen. Zhduket domethënë. Domethënë zhduket ereksioni te personi, edhe atëherë domethënë sikur nuk din as sens, sikur mos më pas as sen. Unë një operacion për shembull, një rast që e kum pasën, kës ka qenë burr po gru ka qenë. Thet sa thet burri thet sa afrom thet, gruaja thet i vjen me vjell thet. S'mund thet. Veç vjell thet. Thet unë veç ulem thet nga thet vjell thet. Ja tregon se xhini është shumë i fortë. Bile
Kjo gruaja kishte gjinin krishter, famën ishte krishter. Ese për më konën, dhe më thonë, për më përshtat, më thonën, sihrit, për atë në shumën e rasteve, zgjedhët moshkullit e moshkullit, famëna të famëna. Se do gjona jenë për shumën lidhen me natyren, dhe më thonë, të kryesis. Për atë famëna, dhe më thonë, i nje për shumën do gjona shka nuk i nje burin. Për atë, në këtë rast, gjini famën është shumë malet e donë burin prej gruës të vetë, nëse jenë trupin e ti, nëse është sihr. Sa afrohet personit të të veç vjellë, të të nuk kam gjendje të me mujtët, nuk mujtët me mujë afrutët. Kjo të regon se, kjo të regon se ndikimi ka qenë i gjinit. Kjo është, dhe me thonë, nuk... Në folë për skëtë në mozë. Në? Për skëtë në mozë të i folë, një vadet është i regu. Tone të ejtë më Ramadan. Do të shohët në mazë natë me folë, që këtu sigur një më shumë krije. Shkëm një më shumë krije, i vim pak me fletë dhe së në qotë në mas natën e parë. A ma shdo erë kërë ka ditët, se pretë për shumë kitë mi zonë gjumë edhe i qotë në mozën të aforet natës. Sa do mu qu, shkëm një më shumë shumë krije dhe ma i hupë të atërin sa va. A ma i vi që është si mi më shumë? Kjo nuk do me thonë se është ka, do me ndikim për gjinve. Ka mund si më konë edhe prej karinit. Ka mund si më konë pikarinit, për shetanit i cili është. Se normal, nëse s'munët me shtigo një haram, munët me të paksu i badetin. Me të paksu i badetin. Aja është si kur që karë në hadith, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një dit kështë dalë me një ekspedit. Edhe Bilalin e këshin ba, e këshin ba që t'i zgjoj për saba. E këshin angazhu që t'i zgjoj për saba. Mirë po, roshafruën koha e sabahit, Bilali radiallahu anhu e kishte zanë gjumi. Edhe adit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fali sabahin masi që i du didhi. Dhe nuk e fali në vendin aty, se tha këtu ardhë prezentoj shejtani dhe u largu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një distancë pak ma largë dhe e fali sabahin. I tha Bilali, tha, as shejtani t'ka përkun, tha kështu, tha, derisa t'ka shtin gjumë. Kjo mund si mukon, kjo mund si mukon, kjo. Kër i ka ndohë sahabeve, mundet mi ndohë dhe dikujna. Mirë po, sa ma tepër njëri është një badet, aq ma tepër është, në me thonë, ngarkimi i shejtanit është maj madhë. Do të munohë, nëse s'munët me shtin gjunahe, atërë munohë me të apaksu i badetin. Kjo është, në me thonë, nuk ka qëtër, spekim. Ashtë këto rukëci, që ka me rukëja, a janë të rizikum që një jetër e përgjithshme? Një jetër e përgjithshme, këto që ka miren me rukëja, janë shumë të rizikum. Prej shejtane, prej friteve, prej gjinve, prej turlish lojt gjinit i cili mundohet që ti pengoje. Unë e di një rast, direkt një kërcime ku marrë për një gjinit, i cili më tha, ishte personi krishter i lezova rukje, edhe mu paracit, tha, unë edhe ti, tha, njëti kemi besimet. Tha, a e mësharo, tha, se edhe ti ki familje. Drejt për drejt kërcënimi për ti. Kërcënimi me familje? Po. Kërcënimi drejt për drejt për ati. Mirë po, normal, bane dhikrin këtë, lezo Kur'an, fali namazet në regull, vidhë një lajtale, s'kime pas kërgjë. Edhe. Kërgjë kanë... Në shkupë, se do mos flitet kjo muhabeti që gjyqit që o këtu, kjo ndërtesa e kuqe, në me thonë i mshilën, dyrë, dvetë, i thejnë, bardakat, sa është e vërtet kjo, edhe pse folje që është ndërtu me mbi vëreza. Bi gjamia, vëreza nuk e di. Po folje shumë për këtë meselë. Ka mundësi, për shumë, me ndohë kjo, nëse në atë gjami, dhe me thonë, kanë marë pjesë gjinë musliman. Edhe nëse ndërtohet, për shumë, në kështerët, ndërtojnë, për shumë, diçka në atë ven, ka mundësi që gjindë hakmarën,
nëse janë për shembull musliman. Mu më ka ndodhur rast për shembull në xhamin tim unë. Për rastin që kam dashur mi çun xhami, më ka thonë ai xhini thotë nuk shkojnë atë xhami se janë të këqij atje. Se nuk shkojnë atë xhami se janë të këqij. Kjo tregon edhe një për rastin që e kam treguar herën e fundit, pa të mbani halk. Edhe kuptova se në xhami prezantojnë xhin musliman që cilët falin bashkë me neve. Edhe ndihmojnë për shembull në rast, për shembull kur është rukje. Ndihmojnë duke pa kërku ndihmë pitinë. Ata vetë deri tash djar 2-3 herë më kanë ndodhur piktime rasteve që më kanë trek, më kanë cek xhin të cilët njerëzit që kanë pas probleme me xhin. Edhe cili u shparaqit xhinit thotë filanin thotë e shoh thotë këto thotë. Ç'kit çosh. Ka mundsi më kon edhe kjo. Allah alem veç ose ka mundsi për shembull i kanë bë zullum xhinve, edhe këta tash ja kmarrën aty. Se zakonisht e dim tun kujtohet një rast në kohën e sahabëve, një sahabi u shkthi prej betejës të Uhudit, i cili ka gjetë gruën e vet në himje për shembull Taborit. Dhe ka dashur më njëherë me vrarë, normal se xhelozia e madhe u ka të sahabët me pa gruën për shembull sa kak. Edhe se të prit pak me të treguhet se çka ka mbrana, ka qenë gjatë mbrana. Dhe kjo sahabi e ka gjuajtur momentin kur e ka gjuajtur e ka vra, mi po dhe gjinë të kanë vra këtë. Dhe pas e pejgamberi sa Allahu alaihi wasallam ka urdhnu që mos të vritin gjarpnejë nëse gjinë në për shpia, deri sa nuk e tërhek vretin me shlu shpijen. Nëse e përmend Allahu subhanahu wa taala me siguri nuk bën asen. Mi po kur nuk e din se çka do me thonën, atëherë ata hakmarën moment. Ka mundësi më konë edhe kjo. Ka mundësi më konë edhe kjo se nëse është ndërtu në vendin ku ata jetojnë, atëherë ata ju hakmarën njerëzve, zakonisht. Për atë në çdo vend ku njeri ju flan ose rrin ullet dhe ta përmende Allahun subhanahu wa taala, ose ku vend ku don me flet me pushu jashtë vendit në ultim kur është, dhe të lipë mbrojtje për Allahun subhanahu wa taala, sikur që është audhu bi kelimatil tamati min sharri ma khalaq, sikur që është në hadith që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë atij personit i cili ka zbrit dhe është ullë me një vend, se nuk kam ndoll asen kur fardomi. Kjo është domethënë po siguri lidhet me këtë. Allah alem. Gjini musliman, a ka mundësi me ndihmu njeriut musliman? Në qëfar aspekti? Ka mundësi me ndihmu pozitivisht? Po të pozitivisht, për shembull në gjihad, në gjitha aspekt. Allah alem, dheri tashti nuk kam dëgju, dhe me thonën, këse raste. Mirë po, rastin që ka të tregova, është personalisht e kam dëgju, se e kanë bë halkën, ka mundësi për shembull me ndodhë, Allah alem, nuk e di. Dhe që rastin konkret që ka e kam përjetu une, nështë ta ka mundësi mu ndërlidhë, do me thonë, me këtë rasin që gjini musliman, që ti ndimoja muslimani këtë cili e nëzit për shemë për në gjihad ose oma prasysh. Mirë po, zakonisht muslimani, gjini musliman, i largohë, do me thonë, kësoj situatë, e din se nuk ka nevoj për shemë mu lidhë me personin, me njeri unë. Se ka mundësi për shemë mu bëzë zulum. Dhe për atë, e din se e ka ndalume për shemë mu, për qatë, i largohet. Mirë po nëse ka mundësi me ndonë, Allah alim. Ka mundësi me ndonë. Rasti konkret është sikur që e tregova që më ka ndonë mund në gjami. Po gjo, nëse një person është i prejkur nga gjint, apo sirë, apo pa marë parasysh, dhe ki vazhdon me namaz, me udhërat e Allah u Gjeleshanu, nuk kërkon të t'i bëtë rukje, bën sabër për i të Allah, a futët ki personat grupin e që i ka përmend pejgamberi asem që do të futen në xhenet pa llogari. Mas pari duhet me shqercu këtë meselë se nuk është problemi nëse ki nevojë edhe e din se ngarkon shumë edhe të pengon shumë ibadet, atëherë më mirë është u mbështet Allahun subhanahu wa taala dhe më kërku rukje. Yastarkun wa yatawakkalun ala Allah. Lipin rukje, mirë po edhe i mbështetin Allahun subhanahu wa taala. Se në hadith ka ardhën, është qëdhimi, një prej spjegimeve që e kanë spjegu ulemat, është njerëzit që ka lipin rukje, jo rukje me Kur'an, po rukje me diçka tjetër. Një është prej spjegimeve, Allah alem, mirë po, në hadith ka ardhën, se e gruja e cilja ka qenë esmut prej epilepsis, ka ardhë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, inni sal'a, ka thonë, une jam e cilja e hupi vetë dijen, lutë Allah subhanahu wa ta'ala me mshëru. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë, nëse don unë lutem Allahun subhanahu wa taala me shëru, mirë po nëse bën sabër aki shpërblimin xhenet. Edhe Ibn Abbasi i ka treguar sahabëve, i ka thonë, a doni ti tregoj se një grua e cila është prej banorëve të xhenetit? Edhe ka treguar se kjo gruaja është prej banorëve të xhenetit. Mirë po, nëse njëri është se
e ngarkon domethënë në këtë gjini domethënë i cili ka depërtuar trupin e tij dhe pengon për shumë ibadeteve, atëherë është mirë me provu vetëm i bë vetvetit rukje, nëse mundet. Nëse s'mundet, atëherë është më mirë ne të mbështetim te Allahu subhanahu wa taala dhe të kërkojmë rukje. Se është më mirë kusht, nuk është pengesë, nuk është pengesë, ai do të jetë bidhni Allahu taala nëse është, nëse i ka punë në rregull, krejt punë tjera në rregull. Inshallah do të jetë në xhenet. Allah është problem, Allah rëziko. Në gjëve që ma shpesh me nga vizitu, se shumë pyjti kina për ti, për një natë, shumë pak. Ale, ale, inshallah, herën tjetër, inshallah. Inshallah, Allah i... Së kesh përshmullë dhe ne këshillë të neve trive? O... Se përdo me mëshirë? Këshilla, dhe me thonë... Salamu alaikum. Aleikum salam. Salam. Kështo si për fund, ne në fillim i cekum disa prej rast, sebepeve për më mbrojt prej këtime punve. Qëllimi kryesor është një i afrohet Allahu subhanahu wa taala, bëj ibadet më tepër, lidhe domethënë me xhamin sa më shumë, të bëj dua sa më tepër, domethënë me siguri Allahu subhanahu wa taala e mbron këtime punve. Këto janë ibtila, mirëpo nëse ndodh dikujna në ta dije se Allahu subhanahu wa taala ka sprovu, nëse e ka sprovu në ta kërkoje shërimin mbi idhnin e Allahut taala, edhe me të mbështetet Allahu subhanahu wa taala. Mbështetja Allahu subhanahu wa taala është më e mirë. Dhe shërimi më i mirë është kur njeriu e mush zemrën e vet me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Po çot do bëjmë si ta emisionin. Mehanizmi më na lezuar po dalim. Po sa sa më na shumë na meten pyetje. Kur ti po sukci. Nesër koshon ka ko, kush do marr? Mos harreni. Mos jo sauti. Të pasko. Koshon. Hani ti do të jeni nesër. Aste u do ta i ty po ai predecessors rahimuhullahu jami'a. Advise me. He replied, "Let this be your slogan." In the narration he said, "Know that the soldiers of death are in wait for you." SubhanAllah, my sisters. If you get today in six advice from someone, he will say, "Oh, don't forget to mention that in the quote. Do not forget, you're gonna lose $2. His advice was what? Know that the soldiers of death are in wait for you, SubhanAllah. Salam ibn Ashya mentioned, "Let death be your motto. Let death be your slogan. Let it be embroidered in front of you day and night. Death, death, death." Whatever you do, before you confront anything, make sure, is this going to benefit me when I die? Is it going to be for or against me when I die? Always before your eyes. Place the word, the five-letter word, D-E-A-T-H, or the three-letter word, Mim, Waw, Te, Malt. Always confront yourself with this. Before you do anything, when I die, if it is, alhamdulillah, I accept it. If it does not, I throw it away. Because on the day of judgment, when you're in the grave, when you die, it's going to harm you. That thief will harm you. You don't want this. You do not want this. You do not need this. You need luxury, comfort when you die. And this action you are against Allah's pleasure, throw it away. You do not need it. If someone was to say to you now, there is an enemy outside, outside, waiting to attack you at any moment, what would you do? You will stand up. Prepare yourself. Get your ammunition. Prepare your clothes. Look, you'll be alert. You'll be alarmed. You await his surprise attack. This is life and death. This is life and death. What have we prepared for its surprise attack? What have we awaited? It's going to attack us at any moment. Death is confronting us every single day, in every single area.
Wallahi, it's like a man. A man who has stretched forth his neck. He stretched it like this, with a sword held like this above it. This is how death is. It's like a man who has stretched forth his neck with a sword held above it, waiting for the command to slice, to cut. This is death. And we are witnessing this every day. We are witnessing this sword every single day. Friends, loved ones, severing their ties. We must awaken from our sleep, be alert from our slumber, before it's proclaimed, before it's shouted, so-and-so is ill, so-and-so is ill, and that so-and-so is you. They will cry out, they will proclaim in public. His son has become heavy, his forehead has become sweaty, and the angel of death is indeed ready. Imagine yourself at the time of death. Imagine yourself at the time of death. Can you imagine? You're going to have to imagine it because you're going to be there. We're all going to be there. Yet today we feel comfort, we feel tranquility, we feel relaxed because we are among each other. And on that day, this will all vanish. Wallahi, it will vanish. This will all vanish. Imagine yourself at the time of death. What thoughts cross your mind? Memories of family and friends, panic, regret. At the time of death, did you feel the ineffable feeling of crossing the boundary from one world to another? You'll be feeling this before your soul is taken. What is life in the hereafter like? The darkness of the grave, the horror of the day of judgment, the recompense of the stringency, the dimness of the sirat. Those who used to visit you ceased to visit you. Those who envied you put at rest their enviousness. Unless you're finished, you're gone. Your family pay attention not to you anymore, but to your wealth. People staring at you when you're dying, when you're experiencing the agonies of death. Your mother, your father, your brother, your sister, your son, your daughter, your niece, your nephew, your auntie, your uncle, your husband, your wife, all looking at you, staring at you, but they cannot do anything. Nothing. No matter what they do, how they do it, whom they get, they cannot do anything. In Surah Al-Waqi'ah, فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Then why do you not intervene? This is talking to the people who are looking over the dead person, the dying person. Why do you not intervene when the soul of the dying person reaches the throat? You are looking at this person, and you at the moment are looking on. But we, Allah says, the angels of death, are nearer to him than you, but you see not. Subhanallah. Yeah, and you all, this person is experiencing the agonies of death. Your family is over you, almost touching you, yet the angels of death is closer than they are. Closer than they are, but they cannot do anything. They cannot help you in any way. They don't know what is happening to you. They can't see what you're seeing. They cannot experience what you're experiencing. Because this, now to this person, is the knowledge of the unseen. The knowledge of the unseen here is hitting him directly. Harith ibn Idris asked Abu Tahi, two pious predecessors, rahimahumullah jami'a, advise me. He replied, let death be your slogan. In another narration, he said,
know that the soldiers of death are in wait for you. SubhanAllah, what kind of advice is this? In Eger today, he seeks advice from someone who will say, oh, don't forget to mention that in the quote. Do not forget, you're going to lose $2. His advice was what? Know that the soldiers of death are in wait for you, SubhanAllah. SubhanAllah. Salam ibn Ashyam mentioned, let death be your motto. Let death be your slogan. Let it be embroidered in front of you day and night. Death, death, death. In other words, whatever you do, before you confront anything, make sure, is this going to benefit me when I die? Is it going to be for or against me when I die? Always before your eyes. Place the word, the five-letter word, D-E-A-T-H, or the three-letter word, Mim Waw Teh Maut. Always confront yourself with this. Before you do anything, if it is, alhamdulillah, I accept it. If it does not, I throw it away. Because on the day of judgment, when you're in the grave, when you die, it's going to harm you. That thief will harm you. You don't want this. You do not want this. You do not need this. You need luxury, comfort when you die. And this action, if it's against Allah's pleasure, throw it away. You do not need it. If someone was to say to you now, there is an enemy outside, waiting to attack you at any moment, what would you do? You will stand up, prepare yourself, get your ammunition, prepare your clothes. Look, you'll be alert, you'll be alarmed. You await his surprise, attack. This is life and death. This is life and death. What have we prepared for its surprise attack? What have we awaited, prepared for it? It's going to attack us at any moment. Death is confronting us every single day, in every single area. Wallahi, it's like a man who has stretched forth his neck. He stretched it like this, with a sword held like this above it. This is death. This is how death is. It's like a man who has stretched forth his neck with a sword held above it, waiting for the command to slice, to cut, to chop that head. This is death. And we are witnessing this every day. We are witnessing this sword every single day, friends, loved ones, severing their ties from this life. Every single day. We must awaken from our sleep, be alert from our slumber, before it's proclaimed, before it's shouted, so-and-so is ill, so-and-so is ill, and that so-and-so is you. They will cry out, they will proclaim in public, his tongue has become heavy, his forehead has become sweaty, and the angel of death is indeed ready. Imagine yourself at the time of death. Can you imagine? You're going to have to imagine it, because you're going to be there. We're all going to be there. Subhanallah. Yet today we feel comfort, we feel tranquility, we feel relaxed because we are among each other. But on that day, this will all vanish. Wallahi, it will all vanish. This will all vanish. Imagine yourself at the time of death. What thoughts cross your mind? Memories of family and friends, panic, regret. This will happen. At the time of death, did you feel it? The ineffable feeling of crossing the boundary from one world to another. What is life in the hereafter like? You'll be feeling this before your soul is taken. What is life in the hereafter like? The darkness of the grave, the horror of the day of judgment, the recompense with stringency, the
the thinness of the Sirat. Those who used to visit you, ceased to visit you. Those who envied you, put at rest their enviousness. Halas, you're finished, you're gone. Your family pay attention not to you anymore, but to your wealth. People staring at you when you're dying, when you're experiencing the agonies of death. Your mother, your father, your brother, your sister, your son, your daughter, your niece, your nephew, your auntie, your uncle, your husband, your wife, all looking at you, staring at you, but they cannot do anything. Nothing. No matter what they do, how they do it, whom they get, they cannot do anything. As the Almighty Lord mentions in Surah Al-Waqi'ah, فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُونَ وَأَنْتُمْ حِينَ إِذٍ تَنْظُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Then why do you not intervene? This is talking to the people who are looking over the dead person, the dying person. Why do you not intervene when the soul of the dying person reaches the throat? You are looking at this person, and you at the moment are looking on. But we, Allah says, the angels of death, are nearer to him than you, but you see not. Subhanallah. Yani, while this person is experiencing the agonies of death, your family is over you, almost touching you, yet the angels of death is closer than they are. Closer than they are, but they cannot do anything. They cannot help you in any way. They don't know what is happening to you. They can't see what you're seeing. They cannot experience what you're experiencing, because this now to this person is the knowledge of the unseen. The knowledge of the unseen here is hitting him.